Prokuroria speciale përfundimisht do të vendoset në lokalet ku ka funksionuar Agjencia për Rini dhe Sport, ndërtesa vendosur afër qendrës së Shkupit do t'i përkas plotësisht vetëm ekipit të Katica Janevës. Ministria e Drejtësisë ka kryer një procedurë për mbledhjen e ofertave me publikimin e shpalljes publike për marrjen me qira të pasurisë së patundshme pronë afarisë në komunën Qendër, në të cilën do të akomodohet prokuroria publike për ndjekjen e veprave kriminale që lidhen dhe dalin nga përmbajtja e përgjimit të paligjshëm të komunikimit. Pas procedurës së realizuar u bë përzgjedhje dhe u lidh marrveshja për marrjen me qira të hapësirës afariste dhe njëta është vendosur në rrugën Franklin Roosevelt numër 34 në Shkup, njoftojnë nga Ministria e Drejtësisë. Por edhe pse është zgjedhur hapësira, megjithatë nuk ka informacione se mund të punohet në të. Të paktën sot nga Ministria e Drejtësisë nuk morëm informacion deri ku është puna me pajisjet dhe kur pritet që prokuroria të jetë operative në kuptimin teknik. Përveç hapësirave, prokuroria speciale mori dje dhe buxhetin e posaçëm për ndjekjen e rasteve lidhur me bombat dhe për mbajtjen e tyre, por ajo nuk mund të filloj punën e saj dhe për shkak se Këshilli i Prokurorëve Publik zgjodhi vetëm gjysmën e ekipit të propozuar, edhe pse ligji harmonizuar nga të gjitha palët i jep të drejtë të ketë aq ekip sa vlerëson se i duhet për funksionimin e saj. Prokurorët të cilët ishin përzgjedhur refuzuan të bëjnë betimin zyrtar dhe të gjitha përpjekjet për ta zgjedhur ekipin e plot deri më tani nuk dhanë rezultate.